Mirë se erdhe në Public Square. Unë jam Ditmir Bushati. Sot do të flasim për sfidat e arsimit lartë dhe kërkimit shkencor me një të ftuar i cili është profesor në Universitetin e Oslos, me Gentian Zyberin. Gent, faleminderit që pranove ftesën për të qenë me mua sot në Public Square. Gentian Zyberi është profesor i drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Oslos, është shqiptari dhe juristi i parë nga Shqipëria që ishte antar i Komitetit të Drejtave të Njeriut në OKB dhe është një aktivist publik sepse ka një kontribut të shmuar qoftë në çështjen e Kosovës dhe në përgatitjet që ka pasur ekipi shqiptar para gjykatës ndërkombëtare drejtësisë me të gjitha argumentet ligjore për pavarësinë e Kosovës. Por edhe ka ndihmuar me opinionit vlefshme Ministrinë për Europën dhe punët jashtme. Sot dëshiroj të flas me Gent Zyberin për disa prej sfidave të edukimit dhe për sfidat e arsimit lartë, duke qenë se Genti edhe është në drejtim të Alp Shkencës, një grupim shkencëtarësh shqiptar, të cilët jetojnë në diasporë, por përpiqen për të kontribuar edhe për Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Gent, do doja të ndaje me ne disa prej sfidave me cilat përballet arsimi i lartë në Shqipëri. Së pari, të falenderoj shumë për ftesën, Ditmir, është kënaqësi që të komunikojmë dhe të ndajmë disa prej këtyre mendimeve dhe me publikun e gjerë. Sfidat për kërkim e lartë në Shqipëri janë të shumta, por unë në qoftë se mund të grumbulloj, domethënë në 2-3, do ishin investimi pamjaftueshëm, mungesa e kanaleve të publikimeve, edhe do thosha rrogat e ulta dhe mungesa e incentivave për të bërë kërkim shkencor, që sjellin edhe rezultate shumë të ulta të kërkuzë shkencor në Shqipëri, krahasuar me rajonin, por edhe me gjerë pasaj. Duke qenë se profesor në një nga universitetet më të mira të Europës, drejton në një institut brenda Universitetit Oslos. Kur e krahason veten me një profesor në Shqipëri, si nda dita jote punës dhe dita jote punës tek një profesor, po them në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë për shembull? Çdo profesor punonjës shkencor ka tre linja pune. Njëra është dhënia mësim, tjetra është kërkimi shkencor, këto dyja janë kryesore dhe pastaj është edhe administrimi, puna administrative, kthimi përgjigje emailave e kështu me radh, këto çështje. Dhe këto ne këtu në Oslo i ndajmë, është një ndarje paksa nuk i përket në fakt tamam realitetit, po gjysma e kohës sonë është punë shkencore, kërkim, gjysma është dhënie mësim dhe 5% janë për punë administrative. Po në qoftë se unë do isha tamam korrekt, do thoja 10-15% punë administrative, ndoshta diku 50% dhënie mësim dhe diku 30-35% kërkim shkencor. Ndërsa në Shqipëri, po të krahasoj veten me një koleg nga Fakultetit të Drejtësisë, Universitetin e Tiranës, me cilët kam edhe kontakte të rregullta. Kryesisht koha atyre shkon për punë administrative dhe për dhënie mësim. Ka një ngarkesë shumë të lartë. Dhe nuk besoj që atyre ju ngjelet shumë kohë për të bërë kërkim shkencor. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Kjo është një problem shumë i madh sepse të krijon përshtypjen që diferenca mes mësuesit në shkollën në arsimin parauniversitar dhe pedagogut është e vogël. Por unë jam interesuar di pak edhe eksperiencën e studentëve, për shembull në Universitetin e Oslos apo në Universitetin e Utrechtit ku ke qenë më përpara. Sa të përfshirë janë studentët në element të ndryshëm të jetës kërkimore, pra qoftë me editimin e footnoteve apo punëve të caktuara që mund të bëjnë për pedagogët apo për profesorët e ndryshëm, dhe si stimulohen ata që në faza që në fazat hershme që të përfshihen në këtë botë? Angazhimi i studentëve vjen në disa forma.
forma direkte është dhënia e vlerësimeve për pedagogët, për lëndën. Do të thonë mund të jepet dy herë. Një herë në mes të semestrit dhe pastaj në fund të semestrit jepet vlerësimi studentëve për kursin, për lëndën, për pedagogun. Kjo është një formë. Forma tjetër është ajo që përmend edhe ti, që shumë student ose më thua jo shumë, po një pjesë e studentëve angazhohen si asistent për profesorë të ndryshëm për të bërë një kërkim fillestar apo për të bashkëshkruar një artikull apo një kapitull libri dhe për të ndihmuar me çështje të ndryshme, ndoshta edhe për revistat e ndryshme shkencore që i mbaj. Për shembull, Qendra Norvegjeze për Drejtë Njerëzit, ku unë punoj, boton një revistë shkencore në fushën e të drejtave të njerëzit. Fakulteti boton një revistë tjetër, Oslo Law Review, që është e hapur dhe ajo në fushën e drejtësisë. Pika e tretë ku jepet ose ku duket angazhimi studentëve është përmes shoqatave të tyre. Pra në qofë se ne do të bëjmë ndryshime themelore apo ndryshime në kurrikula, ndryshime të ndryshme në lidhje me ngarkesën e kështu me radhë, studentët janë aty, pra janë pjesë e këtij e konsultimit, por edhe marrjes së vendimeve. Këto janë po themi tre format kryesore që mund t'i përmend. Pse ne vazhdojmë ta kemi këtë hendek kaq të madh me universitetet perëndimore? Ka një problem të madh me infrastrukturën. Unë kam bërë vetë juridikun në vitin 1996-2000 dhe ka qenë në njëjta situatë, si që është edhe tani. Biblioteka që kemi ne në fakultetin e, me qënë se po marrin këto që e njohë më mirë. Biblioteka është shumë e vogël, aty ka një hapësirë të vogël për studentët. Në që se fakulteti jonë këtu në Oslo pranon rreth 440 student në vitë. Fakulteti ynë i drejtësisë pranon më shumë, pranon rreth 600 me sa dijon. Pra, vetëm me numra, ato po të duan të gjithë të ulë dhe do të mendosh që këto pasaj do vazhdojnë juridikun për 4 vjetë, pra 600 për çdo vit, do shkojnë 2400-2500 student. Kështu që ato edhe fizikisht nuk ulen dot. Nuk ulen dot në pallatin e kongreseve, jo më në bibliotekën e Fakultetit të Drejtësisë të Universitetit të Tiranës. Një student në Holland, në Utrecht, në Amsterdam, në Oslo, do të bëjë shumë punë të pavarur. Ai duhet që të ulet në bibliotekë, duhet që të shkruaj një punim, ka angazhime nga më të ndryshmet, kurse nuk e di dhe më thonë se sa të angazhuar janë studentët gjatë procesit akademik, sa angazhojnë veten dhe sa angazhojnë edhe pedagogët. Për fat keq pa dashur për ta përgjigjësuar, studentët në Shqipëri janë shumë pak të angazhuar në punë kërkimore. A është kjo ndoshta edhe arsyeja pse numri i kërkuesve shkencor në Shqipëri është më i vogël në raport me të gjitha vendet e rajonit? Flasim për Europën Jugendore ose për Ballkanin Perëndimor? Para se të kaloj te kjo, duhet të them një diçka tjetër shumë shpejt se fajin këtu nuk e kanë nuk mund ta lë vetëm studentëve. Normalisht që secili duhet të ketë atë nxitjen e brendshme për të mësuar, për të ulur, për të shikuar, për të gjetur diçka, duhet të ketë një kuriozitet, duhet të ketë një diçka që e shtyn. Por këtë nxitje e gjen në auditor. Domethënë, do un mund përme, nuk do përmend emra, por kam pasur një sër pedagogësh që më kanë nxitur që të ulem, që të lexoj diçka më shumë për një rast, për kanalin e Korfuzit apo një diçka tjetër. Dhe kjo është një diçka e dyanshme, domethënë. Kjo është një diçka që duhet të thënë. Sa i përket pasaj numrit të kërkuesve shkencor, studentët do të jenë shumë më tepër kërkues ndaj institucionit, ndaj fakultetit. Çfarë i jep fakulteti atyre? Për çfarë është e vlefshme ajo diplomë që ata marrin pas 4 viteve? Pasi morën diplomën pas 4 viteve, ndaj të rreth një vit dhe nuk gjeta dot punë. Sepse tregu i punës nuk kishte nevojë. Ne ishim rreth 300 veta që morëm diplomën në të njëjtën kohë dhe nuk kishte vende për 300 jurist. Pra në këtë mënyrë mendoj që fakulteti duhet edhe që të lidhet një çik më mirë me tregun e punës. Të qëndrojmë pak këtu, me qenë se doli si temë.
se sa kërkues duhet jenë studentët ndaj drejtuesve të institucioneve të arsimit të lartë. Kam një pyetje shumë konkrete, pavarësisht se Hollandën pretendoj që e njoh jo aq mirë sa ti, natyrisht kam qëndruar më pak atje. Po atë bën përshtypje fakti që drejtuesit e institucioneve të arsimit të lartë në Shqipëri, edhe pse arsimi i lartë është në këtë gjendje, që ndrojnë në pozicionet e tyre për një kohë shumë gjatë. Pra bie fjala, kujtoj këtu supervizorin tim në Hollandë, që ishte një nga profesorët më me emër të së drejtës ndërkombëtare. Ai shpesh thoshte që thjesht dekan është një punë burokratike. Është nder, mund ta bësh për një mandat, po jo pafundësisht. Si e shef ti këtë gjë? Pikërisht, unë kam qenë drejtori i Qendrës Norvegjeze për Drejtat e Njeriut për një mandat dhe mund të kisha mundësi që ta vazhdoja, por unë në fakt vendosa që të mos rikandidoj dhe të marrë një sabbatical, të marrë një vit studimor dhe të rikthehem kërkimit shkencor. Sepse në fund fundit, drejtimi institucioni ka të bëj me ndjekjen e një vizioni, plotësimin e 2-3 gjërave që si ekip ti e ke ndërmend që ti realizosh, dhe pasaj mund vidi kusht tjetër që ta qoje të punë më tutje. Pra është një punë administrative kryesisht. A mos duhet kemi rregulla më strikte në për këtë fazë zhvillimit të vendit, në mënyrë që ti krijojmë mundësi pedagogëve që të merren më shumë kërkim dhe më pak punë administrative? Nuk mendoj që ka nevojë që të rregullohet, por çfarë duhet të kuptohet është që trupa akademike në mënyrë kolegjiale duhet ta shohë kush është personi më i mirë dhe cili është vizioni më i mirë, cili është plani më i mirë për atë institucion për të quar punët përpara. Kjo është shumë idealiste. Diskutimi është edhe në nivelin politik bërës, pra çfarë duhet bëj politika në këtë mënyrë? Në rast se trupa akademike nuk e ka mundësin për të vetë rregulluar. Po politika mund ta kontrolloj, se në qoftë se unë dua që të rrisë dekan 3 mandate. Dhe ndërkohë, për shembull, nuk ka internet në bibliotekë të hapur për studentët. Biblioteka nuk është pasuruar, nuk është bler asnjë libër. Dhe në momentin që unë rri 3 mandate dhe asnjë gjë nga këto nuk funksionon, atëherë politika mund thotë, ok, mund të ketë një kontrol nga Ministria e Arsimit, nga struktura të tjera dhe thotë, ok, du të shohim çfarë mund të bëhet. Pra mund të ketë trysni nga anë të tjera, mund të ketë trysni nga vetë studentët. Këto janë format në cilat mund të ndryshohet, ndoshta. Dhe këtu duhet të përmend edhe të fundit që politika ndryshon shumë në këto zgjedhje. Ndryshon në zgjedhjet në universitet, që nga rektori deri tek dekanet e për fakultetet, sepse pa përmendur emra, domethënë ka pasur dekan që janë zgjedhur sepse unë kam qenë mik i këtij apo i asaj, dhe këto janë gjëra që nuk duhet të lejojnë që të ndodhin. Edhe një herë duhet të këmbgul në një pikë. Po të shohësh jetën publike në Shqipëri, shumë pak është nën kritikën e domosdoshme të shëndetshme që duhet vi nga institucionet e arsimit të lartë. Po thuj se nuk ka asnjë material, asnjë punim shkencor, asnjë pozicionim, asnjë kritik të qëndësishme që të vi nga bota akademike dhe që të bëhet më pas objekt ushqimi për politikë bërësit dhe diskutimi. Cili është komenti jot, Gent? Komenti im është që ky lloj angazhimi është e vërtet deri diku që ka një tërheqje të stafit akademik, po deshe nga jeta publike, nga kontributet apo nga komentet. Nga ana tjetër, është e vërtet që politika nuk është se i ka tërhequr. Në Hollandë, për shembull, në qoftë se qeveria ka çështje që i përkasin drejtës ndërkombëtare apo politikës ndërkombëtare, ajo kërkon mendim. Ka një board me 5 veta, 7 veta, profesorë shumë të njohur të vendit, dhe atyre qeveria ose parlamenti drejton një kërkesë. Çfarë mendoni ju në lidhje me këtë çështje? Çfarë mendoni ju në lidhje me këtë çështje? Dhe ato marrin përgjigjen dhe pasaj në bazë të asaj përgjigje do vendosin edhe politikat apo qëndrimin në lidhje me atë çështje. Normalisht do mund të jenë konsulta që mund të bëhen dhe mund të paguhen nga qeveria. Kjo është një mënyrë.
kjo është një mënyrë. Një çështje tjetër që mua më shqetëson është edhe mënyra se si financohet kërkimi dhe arsimi i lartë në përgjithësi në Shqipëri. Shihet qartë që ne jemi larg objektivit që mund t'impononte koha për sa i përket këtij financimi në raport me produktin e brendshëm bruto, por ajo që është drithëruese për mua nga ana tjetër është fakti që edhe në programet europiane të kërkimit, që janë të aksesueshme për të gjitha vendet e rajonit, pra i famshmi Horizon Europe, po të shofësh shifrat e Shqipërisë janë jashtëzakonisht drithëruese. Dhe raporti me për shembull përfitimet e Serbisë 60 milion me 5 milion të Shqipërisë, janë një këmbanë fort alarmi jo thjesht për politikë bërësit në vend, por për gjithë shoqërinë. Çfarë na mungon ne në raport me serbët, malazezët apo bosnjakët dhe maqedoncit që jemi në këtë nivel? Po çfarë na mungon ne dhe para punës është që ne kemi rrogat më të ulta për stafin akademik e para punës dhe numrat më të ulët të stafit akademik për numrin e banorëve. Pra në një moment që ti nuk i paguan stafin akademik dhe ato janë në numër të ulët, normalisht që edhe rezultatet do jenë të tilla. Në vitin 2016, pra në kohë që ishte horizonti 2020, që po vazhdonte, ne i dham disa këshilla rekomandime qeverisë shqiptare dhe qeverisë së Kosovës, në fakt, në lidhje me këtë çështje dhe në lidhje me integrimin e diasporës shkencore. Është shumë e vështirë për një, tash duhet ta them, duhet të jemi realist, një koleg në Fakultetin e Drejtësisë dhe Vetën Tiranës nuk mund të ketë të njëjtën CV dhe të njëjtën numër publikimesh që i kam unë. Për arsye të infrastrukturës, sepse nuk e kanë biblioteken, për arsye të kohës, sepse nuk e kanë, pra jo se ata nuk dinë, por sepse nuk i kanë mundësitë. Por ama nuk na mungon asgjë, besojnë raport me Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut apo Serbinë. Një mënyrë për të qenë më konkurruese do kishte qenë integrimi i diasporës shkencore, pra nëse Universiteti i Tiranës identifikon, po themi, 10 persona që kanë një CV shumë të mirë dhe i integron ato në projekt, normalisht që vlera e projektit rritet dhe mundësia për ta fituar rritet. Por këto janë çështje edhe strukturore. Arsyeja që pse nuk jemi ne konkurrent është e para punës incentivi, e dyta është që nuk ka një integrim të diasporës shkencore, dhe e treta është që sistemi që kemi ne në Shqipëri për të fituar fonde nuk është përafruar tamam ashtu si duhet me këtë sistem që ka Këshilli Kërkimor Evropian. A është programi Read Albania që është iniciuar nga fondi amerikano-shqiptar pikërisht një ide për të krijuar një sinergji më të mirë mes kërkuesve në diasporë dhe kërkuesve në Shqipëri? Ju personalisht një pjesë të vitit 2023 do ta kaloni në Shqipëri. Po, programi Read Albania është një program që do zhvillohet deri në vitin 2027, në mos gabojmë, është për 7 vitet që vinë dhe do sjell rreth 100 akademik nga diaspora në Shqipëri dhe do shpenzoj një fond për rreth 2.75 milion dollar për këtë. Dhe unë do bashkëpunoj me dy kolegë në Fakultetin e Drejtësisë edhe do jem në Tiranë në fakt për periudhën prill-qershor të këtij viti. Dhe gjatë kësaj kohe ne do përgatisim 2-3 artikuj, do t'i bashkëshkruajmë dhe unë do jap mësim në dy prej këtyre kurseve për ndërkombëtare publike dhe për të drejtat e njerëzit. A do t'i japni mësim vetëm shqip apo edhe anglisht? Si do të jenë kurset? Unë mendoj që do t'i jap në shqip, por në fakt ato mund të jepen edhe në anglisht, por kjo varet nga kolegët e në fakt duhet ta diskutojmë. A është kjo e ndërlidhur ekskluzivisht vetëm me Shqipërinë apo edhe me vende si Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi ku gjithashtu jetojnë shqiptar? Kjo është e mundshme që të aplikojnë edhe shqiptar nga Kosova apo nga Maqedonia e Veriut. Por me sa di unë lidhja është me institucionet tona të arsimit të lartë këtu në
në Shqipëri. Nuk e dija, ekziston mundësia që këta kolegë në fakt të shkojnë të japin mësim për shembull në Universitetin e Prishtinës apo në Universitetin e Tetovës apo diku tjetër. Vetëm një mënyrë se si ne mund të integrohemi është në qoftë se kurse në anglisht do të futen dhe të bëhen të detyrueshme për të gjitha llojet e programeve bachelor. Do të ketë të paktën një lëndë apo më shumë në anglisht në mënyrë që të krijohet mundësia e lëvizjes, që kjo Erasmus Plus Global Mobility të këto lloj programeve të shkëmbimit të studentëve të jenë të hapura për studentë huaj që të vinë në Shqipëri, por normalisht edhe për studentë shqiptar që shkojnë jashtë. Pra të mos jetë vetëm një rrugë që studentë shqiptar të ikin jashtë. Jo. Ne duhet të thithim studentë huaj që të vinë në Shqipëri, sepse kjo krijon një lloj dinamizmi tjetër për mësimin dhe për krijimin shkencor edhe në Shqipëri. Gent, pyetja fundit që kam për ty. Në rast se do të kishe mundësi që sot të ishe me ministren e Arsimit dhe Shkencës në Shqipëri dhe do të pyesnin për një këshill, pra vetëm për një këshill, për një rekomandim për në funksion të përmirësimit të gjendjes në arsimin e lartë, cili do të ishte rekomandimi jot? Është vështirë të zgjedh një rekomandim, por mbështetja e infrastrukturës e nevojshme për kërkimin është imperative. Pra du të ketë një mbështetje për laborator shkencor, biblioteka digjitale dhe fizike, për kanalet e publikimeve, periodike dhe revista, edhe për regjistrimin e rezultateve akademike. Duhet që të jemi më të saktë edhe në identifikimin e këtyre rezultateve. Faleminderit që ishim Public Square, ishte një kënaqësi për mua. Shumë faleminderit për ftesën.